Ndërkohë të nderuar shikues, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka bërë thirrje që të bëhet largimi i nga tregu i çokoladës kompanisë Skënder për shkak se dyshohet që këto produkte përmbajnë një bakter i cili quhet salmonel. Pikrisht në lidhje me këtë, në vazhdim do të lidhemi drejt për drejt me zotrin Lamir Thaçi, zëdhënës i Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë. Zotri Thaçi, përshëndetje. Përshëndetje nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë. Atër, pra, si që paralajmëruam, është bërë tashmë fillimi i largimit të produkteve të çokoladës Skënder. A mund na tregoni pse keni marrë do të thotë një vendim të tillë? Po, ne dje gjatë ditës i kemi lëshuar dy njoftime, fillimisht për ndalesën e disa lotëve dhe pastaj pas ardhjes së njoftimit nga ana e rastë sistemit, ne kemi vendosur që fillimisht i largojmë të gjitha produktet e brendit Skënder, që ne bëjmë verifikimin e shpejtë të lotëve dhe origjinës së gjitha produkteve që kanë ardhur në Kosovë. Dhe pasi të kryet ky verifikim, ne përsëri do dalim me njoftimin tjetër dhe do t'i njoftojmë sa konsumatorët se cilat produkte janë importuar në Kosovë, çfarë sasie, cilat janë të sigurta dhe cilat mund eventualisht të kenë dyshime që mund të jenë të infektuar me bakterin salmonella që e ka përfshi gjithë Evropën. Do të thotë një problem i tillë është tashmë vetëm së fundmi, apo ka pasur edhe në më parë në produkte të tilla? Në fakt, ky problem ka lindur javën e kaluar në Bej, është jam raste të para të regjistruara, dhe nga momenti që zhdon lajmi i parë në Angli, pastaj gjitha shtetet, duke përfshirë edhe Kosovën, kemi qenë duke pranuar informata të vazhdueshme, alerte se si duhet veprohet dhe është identifikuar origjina, lloji i produktit dhe pastaj janë ndërmarrë hapat në vazhdimsi dhe ne si autoritet në gjitha informatat me kohë i kemi ndarë me gjithë konsumatorët e Republikës së Kosovës dhe ata duhet të ndihen të sigurt që agjencia është duke punuar vazhdimisht që këtë krizë që është shkaktuar tashmë në gjithë Evropën jemi duke menaxhuar mirë dhe ne çdo orë, çdo informatë e re që na vije, çdo veprim dhe çdo vendim që nxjerrët në vazhdimsi, ne do t'ju informojmë me kohë dhe do të dimë saktë se a kemi produkte nga prodhuesi caktuar, lotëve caktuara në Republikën e Kosovës. Deri me tani nuk ka ndonjë analizë apo ndonjë rezultat konfirmues që ndonjë produkt eventualisht mund Duket kemi pak probleme teknike, sigurisht do të provojmë regjia sërish ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë të zotrin Lamir Thaçi nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, pra për të kuptuar rreth këtij vendimi që Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka marrë që të bëjë kështu largimin e produkteve pra të kompanisë Skënder, me që si pas informacioneve pra një produktet e tila përmbajnë një bakter i quajtur salmonel. Me gjitha të pra në Kosovë, mirë, atër regjia më bënd të ditu që e kemi sërish të Lamirin e litë të drejtë. Unë i për ndërperje, unë isha duke thonë që jem duke ndërmarë gjitha veprimet që t'i heqim gjitha dyshimet që produktet e njëta a janë në treg apo jo, nuk e dim, sepse jem duke kryer gjurmëshmërinë. Ne kemi urdhëruar që të rrjekëm dhe importuesi i këtij produkti ka marrë seriozisht vendimin e dhënë nga agjencia dhe ka filluar të rrjeqë nga tregu e produkteve të brendit Skënder dhe pastaj ne kur grumbullohen në stok do të bëjmë verifikimin e gjitha ngarkesave që kanë hyrë në Republikën e Kosovës, sasitë që janë, lotët dhe datat të skadencës produkte, sepse përmes hyrje informatave identifikohen se cilat produkte nga cilat vende janë dhe a mund të jenë nga lotët e infektuar. Me të datë, a ka filluar AUVI të bëjë edhe inspektime në për legale për të parë nëse të njëjtat produkte kanë filluar të largohen? Po, sigurisht ne nga dje, sepse si rregull produkti obligohet importuesi apo distributori i produktit të bëjë tërheqje dhe ne jemi në kontakt vazhdueshëm, është filluar tërheqja në supermarkete e produktit, ne ju kemi thënë konsumatorëve që për momentin mos t'i blejnë dhe mos t'i konsumojnë, deri në njoftimin dhe vendimin tjetër, ku ne do t'i ofrojmë dëshmi për gjitha lotët dhe origjinën e produkteve që gjenden në Kosovë. Produktet cilat nuk janë të prekura nga kjo bakterie, apo nuk janë të dyshuara nga fabrika prodhuese, të gjitha ato
do të rikthehen në treg, ndërsa pjesa tjetër, në qoftë se kemi lotët që vijnë nga fabrika e Belgjikës, atëherë ato sigurisht do të vendoset fati tjetër për ato produkte. Megjithatë, kur pritet që të bëhet kjo analizë për të parë nëse të njëjtat e kanë këtë lloj të bakterit ose jo? Ne jemi në fazën e mbledhjes së produkteve, mbledhjes së informatave, verifikimin e stoçeve, verifikimin e gjitha ngarkesave që janë kanë hyrë në Republikën e Kosovës, dhe kur të ma vinë gjitha këto informata, kur të mbledhen të gjitha sasit, ne e dim sakt se a janë në vendin tonë apo jo, dhe pastaj do të vendoset dhe ne do të njoftojmë se autoritet më njëherë posa të kemi të kompletuara si dosje të importeve të sasisë që gjendet në Republikën e Kosovës, të llojeve që janë, prodhimeve dhe lotët. Pa pas këto informata, të sakta ne nuk mund të aludojmë në diçka, sepse nuk jemi autoritet që guxojmë që t'japim hipotezë. Sigurisht po. Mirë, po në anën tjetër, në rast se del që të ketë një bakter të tillë, si pritet të bëhet asgjësimi i këtyre produkteve? Procedurat asgjësimit janë të njëjta siç bën me produkte tjera, por ne do të jemi në linjë edhe me veprimet që do të ndërmarrën nga shtetet e tjera, sepse në sistemi alert i alarmimit ka shkuar në të gjitha vendet e bashkimit evropian dhe vendet e treta, ku vjen edhe Kosova, dhe ne do të jemi në linjë. Çdo veprime që merren nga autoritetet kompetente në vendet tjera do të harmonizohet edhe me vendimet që do të merret nga autoriteti i Republikës Kosovës për siguri ushqimore. Procedura e asgjësimit është procedura e fundit, qëllimi kryesor është që ne të ndërmarrim gjitha veprimet paraprake që produktet që eventualisht mund të jenë të prekura nga ky kontaminim, mos të jenë në kontakt me konsumatorin, dhe këtu janë veprimet e para, komunikimin e kemi bërë me kohë, gjithë konsumatorët në Kosovë janë të informuar që për momentin nuk duhet të blejnë produkte të brendit Kinder, dhe në momentin që ne kryjmë verifikimet, pastaj do të ofrojmë gjitha dëshmit argumentuese se cilat produkte do të rikthehen në treg dhe ato do të japën garancione se janë të sigurta, dhe pjesa tjetër që eventualisht ka dyshime caktuara, ato nuk do të lejohen të rikthehen në treg dhe nuk do të vinë në kontakt me konsumatorin. Por para se të kryhet ky treg ky volumtim, duhet të qëndrojnë konsumatorët, duhet të ndihen të sigurt dhe ne ju kemi bërë apel edhe dje që mos i blejnë produktet e këtij brendi deri në njoftimin e radhës. Zotri tha që sigurisht doja t'ju pyesja edhe për pjesën e pandemisë me që ende nuk ka përfunduar dhe ende a vazhdojnë t'jenë disa masa në fuqi, se përshkojnë inspektimet edhe në këtë aspekt, ndoshta sepse kemi parë që ka pasur relaksim, ndoshta se përket respektimit të masave anti-Covid, vetë fakti që kemi edhe një gjendje më të qetë epidemiologjike. Ne kapacitetet i kemi aktive, inspektorët janë në teren duke bërë ndyshyrje të atyre masave që janë në fuqi, dhe çfarë do rekomandimi kërkese që vijem nga qeveria, Ministria Shëndetësisë, apo i KSHP-ja, ne jemi këtu dhe përshëndrojmë, jemi bashkë të koordinuar me policinë e Kosovës, çfarë do nevoje që parashitet, ne jemi gati që të ndërmarrim veprime. Urojmë që mos kemë rikthime të numrit të matët e infektuar dhe urojmë që të kështu qetë të gjithë duke ruajtur ato pak masa që janë në fuqi, ato të respektohen dhe të kalujmë sa me letë që të mos kemi ashpërsim të masa dhe të mos kemi rritjet në mëjtë e infektuara. Por kur do që ndodhë, agjensia është gati dhe ne i kemi inspektorat aktiv. Nga inspektimet që keni realizuar, sa ndoshta është numri i gjobave që keni shqiptuar së fundme? Në javët e fundit kemi gjoba minimale, jam shumë pak raste kur ka pas nevojë që të shqiptohen gjoba, dhe unë uroj që kjo të vazhdoj, mos i ngarkojmë bizneset dhe shqiptarët me gjoba tjera, uroj që ata të respektojnë masat, vedia është ngritur nga muajt në muaj dhe ne presim që kjo të vazhdoj kështu, që mos kemi edhe ne të kemi punë më pak, por edhe masat të respektuar, sepse nuk është qëllimi që ne të ndëshkojmë, do thonë, ne qëllimi është që masat të mbajmë të respektuashme dhe ne të kemi këtë trend të ullet të numri të infektuar. Atër, zotri tha që falendroj shumë që ishit pjesë emisionit 10 Live. Falem direkt. Falem direkt e për jështë.
Ndërkohë të nderuar shikues, do vazhdojmë tutje me të tjera informacione.